Në një vendim historik, gjukat e lartë amerikane do të përcaktoj nëse Donald Trump do të gëroj ose jo për president në zjedhjet e 2024. Gjukacit u dakorcuan të shqyrtojnë apelin e Trump kunder vendimit të Kolorados për të hequrat nga fleta e votimit për shkak të përpjekjeve për të përmbysu rezultatin e zjedhjeve të vitit 2020. Argumentet për këtë të cështi do të paracite në filim të shkurtit dhe vendimi gjukatës do të aplikohet në rang komtarë është era e parë që gjykata do t'jap një interpretim për një dispozit të amendamentit të 14 të kushtetutës amerikane, si pas cilës, zyrtarve që angazhojë në kryen ngritje, undalojë të mbajnë poste publike. Shtetet e Kolorados dhe Menit kanë njoftuar vendimin për të skualifikuar Trumpin si kandidat, bështetur në një dispozit të tjilë. Kur gjukata e lartë përfshjet në qështje të profilit kaqë të lartë dhe kaqë të rëndësishme, Në një mos marveshje të ngarkuar politikisht, eksisto në reziku që humësit e vendimit, du të akuzojnë gjukatën se ka vepruar në mënyrë të paligjshme. Vendimi i gjukatës e lartë erdi pasi prokurorët e përgjithshëm të 27 shteteve, i kërkuan të anulon të vendimin e Koloradus. Ata argumentojnë se heqe e, e Tram nga fleta e votimit du të kryoj kaos të gjerë. Ishë presidenti Trump po apelon veçmas në një gjukatë shtetërore edhe vendimin e sekretarës demokratët të shtetit të menit Shena Bellows, si pas të cilit, a i nuk duhet të kandidoj për shkak të rolit në sulmin dhe i kapitolit më gjasht janar. Vendimet e gjukatës e lartë të Kolorados dhe sekretarës e shtetit në menë janë të pezulluara dhe i kur të përfundojnë proceset e apelit.